Anita Muçaj, nga larg bashkëshorti yt Ramush Aradinaj, duket pak i ftohtë, thon. Edhe pak i rrept. Por sot në emisionin e Luanës, për herë të parë, ti do t'rregosh tre mënyra. Qetësi një sekond, tre mënyra. Se si Ramush Aradinaj të përkëdhel ty. Oh, ndaj me ne këto të tre mënyra se si Ramush Aradinaj. Mos do birë para ty, ose që do ndodhi, po si ndau ajo, do pi birë. Ose duhet të... Pa, do të pi birë. Jo, jo, duhet të ha pikante, kofsh me pikante, me salsë pikante. Nga i nati thuj 7 mënyra. Tre mënyra se si Ramush Aradinaj të përkëdhel. Me fjalë duhet të them, pa e demonstruar. Nuk po gjatë. Nuk po gjatë. E pesi meta. Luana, po e demonstroj, ma fitoj. Nuk besoj që do e pranon të demonstrimin. Kotë shpyrje. Tre mënyra, që do të thot një mund tjetë me fjalë. Pas taj? E para të vjeshtë, nuk kap surratin e më puth. A quet për këtë likë? Quet. E dyta të shi, kur jam duke hecur, mjep edhe në isha pullë. E kuptua, Manita. Si unë me flori, si unë me flori. Kjo me rito në duartë të kitje. Me shapun që kuptohemi, do me thënë që të mos të keqë kuptohemi. E treta... Ta shqip... Prap vetë me gjesta, po dhe me nëjë fjallë? Me nëjë fjallë, me nëjë fjallë. Fjallë i kisha fjallë unë, ti po i dregon vetë me gjesta. A mos zemër shpirt këto. Këto tonë. Zakonë shvet. Po, mirë, bravo. Nuk e pëse ha. Nuk e pëse ha. Azdo, aj, po mund kështë të marë të urë. Ja, prit.